Një shpërthim me tritol trondit i fshatin Halil në Kruj. Lënda plasës e ishte vendosur në pjesën e jashtë me të banesës në pronsit të Arben Pëllumbit. Nga shpërthimi, u shënuan vetëm dëme materiale ndërsa dëmtime të shumëta, pati edhe në banesat për redhë ku u thyen gjamat. Në momentin e shpërthimit të eksplozivit, antarat e familjes Pëllumbi nuk ishin në banes. Lidhur me njarjen, policia shoqëroj disa personat të cilët po meren në pyetje. Kjo është hera e katërt që banesës e Arben Pëllumbit i vendoset lënd eksplozive. Shkak dyshohet të jenë bërë disa konflikte të më parshme.